Përshëndetje, sot do të shikojmë temën sistemi numerik. Udhëtoni në një planet i cili popullohet nga jashtëkësorët. Dhe ju duhet të ndërtoni disa simbolika për t'ju dhënë atyre për të shkruajtur, për të shprehur numrat. Bëni një tabelë në fletoren tuaj. Dhe për secilin nga numrat, 1 deri në 10, zgjidhni një simbolik të caktuar. Në tabel janë dhënë dy shembuj. Në rastin e parë, për numri 1, 2, 3, 4 e me radhë, janë dhënë simbolikat për katse. Në rastin e dytë, janë dhënë disa simbolikat të tjera. Me shkrimin e këtyre simbolikave, ju s'keni bërë gjë tjetër, por thjesht keni ndërtuar një sistem numerik. Ç'është sistemi numerik? Sistemi numerik paraqet shprehjen e numrave me një seri simbolesh. Historia e lindjes së sistemit numerik është e lidhur me vetë historinë e lindjes së njerëzimit. Ajo është një histori kohore ndërmjet njëshit dhe zeros. Themi një histori kohore ndërmjet njëshit dhe zeros, sepse njerëzit në fillimet e tyre kanë gjetur si fillim simbolin e njëshit dhe më pas kanë shpikur simbolin e zeros. Le të shikojmë disa shënime të përdorura nga njerëzit në lashtësi. Egjiptianët e lashtë, për të shkruajtur numrat nga 1 në 9, kanë përdorur këtë simbol. Ndërsa për numrin 10, simbolin për katës. Kështu, për të shkruajtur numrin 12, sipas egjiptianëve të lashtë, do të kishim. Në këtë mënyrë. Ndërkohë, ju vetë mund të merrni shumë numra dhe t'i shkruani si kurse egjiptianët e lashtë duke përdorur këto dy simbole. Një fis tjetër shumë i njohur është dhe fisi Maja. Për shkrimin e numrave të fisit Maja ka përdorur simbolin e pikës për të shkruajtur numrat nga 1-4, simbolin e vijës për 5-ën, për 10-ën 2 vize. Le të kthehemi edhe një herë në fisin Maja dhe të shkruajmë me simbolet e tyre numrin 12. Atëherë çfarë do të kishim? 2 viza për 10-ën dhe 2 pika për 2-shin. Merrni vetë numra të tjerë dhe shënojni ato me simbolet e fisit Maja. Njëkohësisht, disa nga simbolet që na kanë ardhur dhe deri në ditët e sotme janë dhe simbolet e romakëve të lashtë, të cilët për shkrimin e numrave përdornin këto simbole. Vizën për 1-shin, 5-ën, 10-ën, 50-ën, 100-ën, 500-ën dhe 1000-shin. Këto simbole shpesh i gjejmë përdorur edhe në ditët e sotme. Atëherë si do të shkruanim 12-ën sipas fiseve romake? Për 10-ën do të kishim simbolin për katës. Ndërsa për 2-shin do të kishim 2 viza. Merrni numra dhe shkruajni me simbolet romake. Një rol shumë të rëndësishëm në përhapjen e sistemit numerik, edhe deri në kohët e tona moderne, kanë luajtur fiset arabe. Për shkrimin e numrave, fiset arabe kanë përdorur simbolet e mposhme. 1-shin, 2-shin, 3-shin, 4-ën, 5-ën, 6-ën, 7-ën, 8-ën, 9-ën dhe 10-ën. Këto simbole kanë arritur dhe deri në ditët e sotme dhe janë simbole që arabët i përdorin edhe sot. Atëherë mund të shkruajmë 12-ën me shifrat arabe? Kujdes, shikojmë 10-ën. Është një viz me një pikë. Por për 2-shin kemi 2 vizat. Në këtë mënyrë shkruajtëm numrin 12 sipas arabëve. Merni dhe ju numra në fletoren tuaj dhe i shprehni me shkrimin e me simbolet e arabëve. Arabët kanë një sistem me bazë 10, i cili është i njëjtë me sistemin që përdorim edhe sot në ditët e jona në botën moderne. Sistemi me bazë 10, përveç se ka 10 shifra, quhet edhe sistem pozicional, për arsye sepse secila nga këto shifra
ka vlera të ndryshme në varësi të vendit që zë ajo në shkrimin e numrit. Kështu, nëse marrim numrin 566, shifra 6 tregon 6 njëshe, kurse shifra 6 e dyta tregon 6/10. Pra, tregojnë vlera të ndryshme numerike. Njëkohësisht, duhet 10 njësi të rendit më të ulët, japi 1 njësi të rendit më të lartë. Njëkohësisht, një sistem shumë i përdorshëm sot është edhe sistemi binar, i cili ka dy simbole, 0 dhe 1-shin. Mbi bazën e këtyre dy simboleve programohet i gjithë kompjutrat. Është sistem që gjen përdorim të gjerë në kompjutrat, në gjuhën e programimit. Atëherë, çfarë do të mbajmë mend nga sot? Ç'është sistemi i numërimit? Një histori të shkurtër të lindjes së sistemit të numërimit dhe pse quhet sistemi që ne përdorim sot sistem me bazë 10. Për arsye sepse ka 10 shifra, 10 simbole, për mendimin e të cilave shkruajmë çdo numër të mundshëm. Faleminderit.